kemi një kryeministër të lënduar dhe një tjetër që flet për kanunin. Zoti Ahmeti, e quajtëm një momentum të pa precedent. Ju si e pat, një kryeministër shqiptar i cili gati i dal nga konsumi i tij i zakonshëm, po e luste homologun e tij në Kosovë për pritje. Në një moment vështirë për Kosovën, edhe për motive të dyta që është samiti i Berlinit. Si lexoni ju këtë moment dhe këtë refuzim kategorik për t'u takuar? Unë mendoj se më së pari nuk mund të kem mendim kështu objektiv krejtësisht për shkak se kam qenë në vetëvendosje një kohë të gjatë dhe po ashtu këtë relacionin Roma Kurti e kam përcjell gati se 10 vite edhe kur kam qenë aty, është një relacion i çuditshëm, gati se një zista them me batuta, kundër batuta, herë me takimet mira, herë me takimet qësia. Dashuri urrejtje. Dashuri urrejtje disi që vjen nga respekti dhe friga në të njëjtën kohë. Pra është dy anshme, pra përderisa Roma e ka ato që mundohet të jetë, do me thonë, ti nënshtrojt gjithë në diskutime e kështu, e ka një dashuri urrejtje me Kurtin, por edhe Kurti e ka, dihet është e qartë, dhe këto nga njerë dalin edhe nga kornizat e diskutimeve të tyre jo publike dhe tarë dalin në publike. Mendoj se kësaj radhe Roma po e ndjen vetën më komfort në situatën në të cilën është, prandaj edhe fillon me këto deklaratat që kanunit dhe une e luta dhe e dërgova në ministri, pra mendoj se është më konfort në këtë situatë, natyrisht nuk është mirë, por mendoj se ne duhet pak të largohemi nga këto politikat e batutat ditore dhe të shojmë më gjërësisht këtë qështi. Zotë Ahmeti, le të shkojmë për te. Rama dhe Kurti po e bëjnë për protagonizëm, apo Rama, për t'i thënë një politikani, për fshirë dhe vetën këtu, se po e bëjnë për protagonizëm, është si t'i thush njeriu pse merr frymë. Dhe me thonë, është gati se pak e natyrshme për politikanët që t'jenë të vendimeve të mëdha, dhe Rama tash po mendoj se e shë vetën për mbi politikën shqiptare, dhe e shë vetën gati se si një përfasus të NATO-s për Ballkan. Unë e shoh kështu, dhe me thonë, sepse mënyra se si flet tash, e shë vetën si pjesë e aleancës në nivel në tavolinën e parë. Që do të thotë se diskutimi të qenit protagonist ose jo për Ramën ose edhe Kurtin është nonsens për dy lider sjeta. Protagonista janë. Ata janë protagonist. Në politikë askush nuk hyn për të bërë ushtar, gjithkush hyn për të bërë general, dhe në përgjithësi unë mendoj që duhet të shmangin këto sa ja ka bërë për interes personale, dhe gjithmonë është e vërtet, por në anën tjetër është se sa punojnë për interesin e shtetit, dhe mendoj se në këtë situatë, mendoj se dyja pa nuk duhet i barazaj se në papaj kjo apo ajo, me qëta situata është e jashtëzakonshme dhe Rama po mundohet që edhe para bashkisë ndërkombëtare ta prezantoj vetën që e kemi një problem në oborin tonë. Unë kam hapësirë më shumë që të flasë me Kosovën sepse janë shqiptarë, po e shfrytëzoj edhe mitësinë time që e kam me Vuçiqin dhe po mundohem që të jem po thuaj se si një zjarfikës në Ballkan. Në anën tjetër, Kurti nuk është momentalisht në modusin e bashkëpunimit, kisha me thënë. Kërkon ndihmën e opozitës, në anën tjetër çdo ditë bën video ku i quajnë hajna rezhim që 20 vite të korruptuar, edhe pse janë kryetarë të ri edhe të DKs dhe të PDKs, dhe kjo unë mendoj se shkakton probleme të jashtëzakonshme në politikën e jashtme, sepse në vend se të merremi se si ti përgjigjemi, qoftë si Kosovë, qoftë si Shqipëri, qoftë bashkë, të gjitha këtyre që po na ndodhin, atëherë patjetër se do të merremi me këto problemet tona, do ta fajsojmë njëri tjetrin në anën tjetër ku apo ecën. Sepse tragjedia është që sot ne e kemi harruar thuajse situatën dhe atë çfarë ka mbetur pezull në veri dhe po flasim për këtë raport të ndërlikuar Rama Kurti. A mundet që kryeministri i Kosovës të jetë kaq hermetik në këto momente kur do duhet të kishte kërkuar akses kudo të mundej? Shivni, problemi është që nuk është problemi te veriu apo te kryetarët. Problemi është te asociacionit. Dhe kjo tash e krijojmë probleme tjera e në fakt mbrapa skenave diskutohet asociacion. Dhe ajo është tash më se ka ndodhë një keshë kuptim edhe në publik që ote ka ndodhë me qëllim apo jo. Asociacioni i vitit 2013 marveshja është e votuar në kuvendin e Kosovës si marveshje ndërkombëtare me 80 vota. Vota kushtetuse e quan atë legjë, sepse ajo është tash e nivelit kushtetues për shkak se është votuar nga 80 deputetë. Jo ajo 2015 ku kanë qenë parimet e cilat janë dërguar kushtetuese. Fakti që duhet kemi asociacion është ligj sot në Kosovë. Dhe tash Kurti ose duhet ta dërgojë në kuvend ta anulojë atë, ose të shoh se cili është versioni të cilin duhet ta dërgojë. Dhe unë mendoj që këtu duhet kemi miq dhe në mënyrën se si i kemi acaruar me të tjerët, vetëm Kosova s'ka dërguar draft të asociacionit. Pra, të gjithë tjerët flasin se po flasin për draft. Ne jemi këtu dy hapa prava për tënë jo se pranojmë asociacionin dhe kjo
mendoj që shkakton kesh kuptime dhe tash Kurti ka komunikon me bashkinë ndërkombëtare përmes videove, ku i qep 4 pika, 5 pika, sepse mendoj se ka humb derën apo veshin për dëgjuar, dhe këtu mendoj se është duhet ta përdor Ramën maksimalisht, nuk e di a do ta dëgjonte, por mendoj se do duhet të përdorim mbyrë që i ka Shqipëria, do duhet të përdorim mbyrë që i ka Kosova, në mënyrë që të nxjerrim maksimumin në rrethanat aktuale. Nuk është viti 99, fatkeqësisht apo fatmirësisht, për shkak se Miloševiqi apo karakteri i politikanit nuk është e vetmja gjë që e bën atë Milošević. Janë edhe rrethanat e 99-s. Vučići mund të jetë shumë më i keq se Miloševiqi, por rrethanat janë ndryshe dhe marrëdhënia ndërkombëtare nuk janë drejtësi, ajo është e qartë, janë interesa. Pak para Kosovës në Bosnë kishin ndekur shumë më shumë njerëz, por nuk kishte intervenuar bashkia ndërkombëtare. Ne kishim, po e them fatin në fatkeqësi që të kemi intervenimin. Dhe tash thua se Kurti po provon të riprovoj situatën dhe t'i dëshmoj botës se Serbia është e njëjta e vitit 99, ta në fakt ka ndryshuar edhe interesat, edhe situatat, kush problemi po. A e shihni predispozitën e kryeministrit Kurti, duke qenë se keni njohur dhe keni bashkëpunuar personalisht e individualisht me të, për të reflektuar në këtë drejtim? Pra, a mund të ketë një prapaktheu çka në kohë ka treguar që është detyruar ta bëjë megjithse me shumë vështirësi, ndoshta edhe për shkak personalitetit të tij? Shef, Kurti është, nuk është politikan i ndryshimeve të vogla, ai kërkon ndryshime të mëdha. Pra ai nuk mund të jetë një kryeministër normal që ne mësojmë, për shembull, ku gjysma e popullit nuk e din as si e ka. Nuk është një politikan që kërkon reforma të taksave të vogla, ndryshim në politika sociale. Ai kërkon ndryshime të mëdha dhe është natyrën e kohë që është, kisha më thonë kështu, ndërprerës si i quajnë këta. Radikal. Jo radikal, por kërkon ndryshimet të cilat i shë, domethënë, përmes ndryshimit të institucioneve, përmes hapave të cilat e thejnë status quo. Por në këtë rast nuk është lojtari vetëm. Këtu e kam, domethënë, këtu e ka problemin kryesor që thjesht gjuhën të cilën tash ai e ka, mund të jetë plotësisht e drejtë, sepse gjithë kosovarët pajtohen, besoj edhe në Shqipëri, që është e drejtë që të shtrijë sovranitetin. Por sot nuk është rrethana ku e dëgjojnë atë lloj politike. Dhe ne jemi një shtet i vogël i cili, po e them, nuk do ta shtrim qafën sa hartojnë amerikanët. Por edhe këmbët nuk do t'i shtrim më gjatë se Jordani. Dhe në këtë situatë, ku Rama pretendon t'jetë politikan bi Ballkanin, dhe kur t'i kërkon ndryshimet mëdha, është një shpërputhje e madhe me atë se çka po ndodh, dhe kjo na dëmton edhe relacionet që i kemi ndërmjet vetë dhe relacionet me bashkinë ndërkombëtare.